Po të shikojmë kronologjin e zhvillimit të historisë, të duke se ku ka një gjë të dirigjuar me një skenar të shkruar. Për 6 muaj me radhë, Samir Tahiri nuk është marrë në pytje për çështjen për cilën akuzohet apo hetohet ajo e përfshirjes në historinë e Habilajve. Është pyetur një a dy herë gjithsej, ku era dytë ka qenë ajo për çështjen e Ores Sotës, një makinë me euro. Pastaj Befas del në skenën e Gjermanisë ku kryeministri shkoi për të marrë mbështetje dhe gatje për zunë, dhe një nga problemet që i varen në qafë ishte çështja e Samir Tahirit. Pas kthimit të Ramës nga Gjermania, Samir Tahiri dorëzon mandatin. Pas i dorëzon mandatin, shkarkohet prokurori krimeve të rënda, nga titular dhe mbetet prokuror, dhe pastaj Befas Samir Tahiri sigurohet në arrest shtëpie. Provat që përflitet apo thuhet që ishin të reja për të justifikuar ndërmarrjen e këtij veprimi janë hiç gjë përpara atyre që ndërkohë diheshin. Kush po dirigjon sipas teje? Pra, ti thua si ishte dirigjuar? Ishte deklaruar si provë fakti që Samir Tahiri ka udhëtuar me makinën me Audin e famshëm, ka shkuar në Greqi, është kthyer dhe pastaj e merrshin Habilet, shkonin në Greqi e ktheheshin. Është shumë herë më e rëndë se sa fakti që Samir Tahiri ka qenë në Greqi dhe ka takuar këta njerëz të tjerë asyr që bënin pushimet në të njëjtin ishull.